Qendra e vizitorëve në parkun Drilon Tushemisht, një projekt e Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit me Fondacionin Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim dhe Bashkim Pogradec, është përuruar këtë fundjavë. Ky projekt, sipas Ministres së Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro, reflekton përkushtimin për zhvillimin e qëndrueshëm dhe gërsheton turizmin në harmoni me rregullat e konservimit të këtij parku natyror. Kumbaro, tha se njerëzit përmes traditës dhe artizanatit kanë bërë që të kemi një entitet të zonave të tilla të mbrojtura siç është Tushemishti dhe Driloni. Njerëzit këtu janë pjesë e ekosistemit. Shqipëria është shumë e vogël për të pasur hapësira gjigande, krejt të egra, pa asnjë ndërhyrje nga njerëzit. Por në shekuj, njerëzit përmes traditës, përmes zakoneve, përmes artizanatit, bujqësor apo urban, kanë bërë që të kemi një entitet zona të tilla të mbrojtura, siç është Tushemishti, Driloni. Të tilla projekte, përtej vështirësive dhe përtej paragjykimeve, janë projekte që forcojnë atë ekosistemin e lidhjes midis njeriu dhe natyrës, sepse janë pjesë e një mentaliteti të ri, mentaliteti i cili edukon brezat me natyrën. Këto tilla projekte kanë një vlerë edukimi shumë të madhe, sepse duke i sill vizitorët jo në mënyrë të çorganizuar, duke i ftuar investitorët, banorët të bëhen pjesë e projektit. Ministre u shpresë nga janari deri në muajin shtator, 4.5 milion persona kanë vizituar zonat e mbrojtura, duke tejkaluar totalin në një vit më parë, çka tregon interes në rritje për turizmin natyror.